Unë jam The White, një agent sekret për inteligjencën italiane. Detyra ime është të eliminoj armiqtë që veprojnë kundër shtetit italian dhe, pasi të identifikohem, të mbledh provat dhe dëshmitarët e nevojshëm për t'i arrestuar ata. Kam liri të plot për të përdorur çdo metodë, madje edhe ato jo konvencionale, për të arritur këtë qëllim. Baza ime e operacioneve është pikërisht këtu në thellësi të këtij institucioni të shëndetit mendor. Por ju, djemtë dhe vajzat e mia të dashura, nuk jeni të sëmur, ju jeni thjesht qenie të veçanta, njësoj si unë. Unë zotëroj fuqinë e telepatisë, prandaj mund ta dëgjoni zërin tim edhe pse nuk po vjen nga goja ime. Jam 50 vjeç, megjithse dukem të paktën 10 vjet më i ri, pasi kam shumë pak flokë gri. Si i ri, u angazhova për të njëjtat arsye si Mattia dhe përfundova duke qëndruar këtu për gjithmonë, duke u zhvendosur në dhomat sekrete të institucionit. Kjo është arsyeja pse do të preferoja që ju të më shinit si mentorin tuaj dhe jo si shefin tuaj. Mattia i ri më ka takuar tashmë në ëndrat e tij dhe jam i kënaqur që e kam bindur të shfaqet këtu tani. Do t'ju koordinoj për një çështje shumë të rëndësishme, një mision që jam i sigurt se mund ta kryeni jashtë këtyre mureve, në metropolin e Milanos. Siç e dini mirë, të sëmurët vërtet mendor janë ata jashtë. Ka shumë njerëz, pothuajse të gjithë, guxoj të them, që besojnë se janë të shëndosh mendërisht, por në të vërtetë kanë një personalitet të ndarë. Shumë arrin ta mbajnë anën e tyre të keqe të shtypur, ndërsa të tjerët jo. Dhe këta të fundit kryejnë akte të tmerrshme natën, ata arrahin endacak të varfër brenda 1 centimetri të jetës së tyre. Ata janë kriminal natën dhe qytetar të ndershëm ditën. Këta individ përbëjnë bandën e banditëve të Milanos. Detyra juaj do të jetë të dilni në cirkun shoqëror të qytetit dhe të kontaktoni me ta. Qëllimi është të kapni personin që tërheq fijet, atë që i mbron ata, duke bashkëpunimin e oficerëve të zbatimit të ligjit kur ata kryejnë bastisjet e tyre ndëshkuese natën. Burri në fjalë është Luca Montero di Prezzemolo. I konsideruar gjerësisht si një person me integritet të patëmet, ai është princi i qytetit të Prezzemolos, të cilin e themeloi, i vendosur në provincën e Brescias dhe trashëgimtar i shumë thesareve të paçmuara. Ai vlerësohet shumë nga organizatat jo fitimprurse për angazhimin e tij të thellë ndaj filantropisë. Megjithatë, Luca Montero drejton gjithashtu një sekt sekret që synon të rrëzojë udhëheqjen politike të Bashkisë së Milanos. Anëtarët e këtij sekti përfshin oficerë të zbatimit të ligjit, më i shuari midis tyre është Sergio Mazzucchelli, kreu i skuadrës mobile të Milanos. Disa net më parë, 2 endacak të varfër u vranë. Ata u rahën për vdekje nga skuadrat e banditëve që vepronin në çifte, njëkohësisht pranë Piazza San Babila dhe në Parkun Solari. Kjo shënon herën e tretë në 2 muaj që banda ka goditur duke përdorur të njëjtin modus operandi në vende të ndryshme në qendër të Milanos, duke marrë jetën e 4 të përjashtuarve të tjerë shoqëror. Plani djallëzor sekret i princit të Prezzemolos është të diskreditojë administratën e qytetit të Milanos duke theksuar paftësinë e tyre për të parandaluar ose luftuar krimin e natës pikërisht në qendër të qytetit, duke e ditur mirë se opinioni publik në periferi është historikisht indiferent ndaj krimit të organizuar dhe prishjes urbane. Sapo administrata në pushtet, e udhëhequr nga lëvizja 2 spate të bjerë, princi, një mbështetës i partisë opozitare Shpresat Demokratike, është i sigurt se do të bëhet kryetar bashkie, i mbështetur nga fuqia e tij ekonomike dhe rezultatet e manipuluara në zgjedhjet e reja bashkiake. Por princi nuk do të ndalet këtu, qëllimi i tij përfundimtar është të shkojë në Rom, t'i bashkohet qeverisë dhe ta përmbys atë derisa edhe ajo të shembet, duke i hapur kështu rrugën, përmes zgjedhjeve, korrupsionit dhe mashtrimit, që ai të bëhet kryetari i qeverisë. Në thelb, ai synon të rivendos monarkinë në Itali, një veprim që nuk do të kishte asnjë lidhje me parimet e deklaruara të partisë së tij. Parime që supozohet se janë të rrënjosura në demokraci, megjithse, siç e keni kuptuar me siguri, që nga fillimi i 1000-vjeçarit, demokracia është bërë në mënyrë efektive anarki, ku të gjithë në pushtet, nga maja deri në fund të piramidës, bëjnë pikërisht atë që duan. The White, ende i mbështetur në mur me krahët e kryqëzuar, ndaloi për disa sekonda me një buzëqeshje qetësuese që i luante në buzë, përpara se të vazhdonte t'ua transmetonte misionet e tyre të rinjve nëpërmjet telepatisë. Misioni Santa Rita i caktuar Iliamit dhe Miriamit. Do të shkoni si mysafir në famullinë e Santa Rita da Castia, sepse një nga banditët që vrau endacakun e varfër Gianni Zozzino pranë Piazza San Babila është në atë kishë.
Emri i tij është Giuseppe D'Antuono dhe punon atje si sakristan. Do të dërgoheni në famulli duke u paraqitur si vëlla dhe motër. Do të mbani emrat Miriam dhe William, por do të përdorni mbiemrin Trabucci. Do të pretendoni se jeni nga qyteti i Magentës dhe mbesa dhe nipi i priftit Maurizio De Gradi, i cili është sigurisht bashkëpunëtor në misionin ton. Thjesht duhet të jeni vetvetja, ashtu siç jeni tani në institut, dhe do ta dini kur është koha e duhur për të përdorur fuqitë tuaja. Misioni aktiv i caktuar Santiagos. Edhe ti, Santiago, duhet të mbetesh vetvetja në çdo kohë, duhet të regjistrohesh në palestrën aktiv në Milano. Do të marrësh identitetin e djalit të një diplomati të pasur Kilian dhe duhet të kontaktosh me Ginevra Mafiolin, një instruktore fitnesi. Ajo është bashkëpunëtore e D'Antuonos, banditi tjetër i përfshirë në rrahje. Së fundmi, misioni Rossi i caktuar Mattias dhe Elisas, do të kryesh një mision në studiot e Rait në Milano, ku vëllezërit Rossi punojnë si regjisor dhe koreograf. Ata janë anëtar të bandës tjetër të banditëve përgjegjës për rrahjen brutale të endacakut të varfër Martino në Solari Park. Të dashur Elisa dhe Mattia, do të duhet të jeni afër dhe të veproni në sinkronizim të përsosur, njësoj si një çift i ri i dashuruar. Kjo është thelbësore për suksesin e misionit, detajet e të cilit do t'jua përshkruaj. Edhe pse nuk pati asnjë shkëndim midis jush kur u takuat për herë të parë, jam i sigurt se ndërsa kaloni kohë së bashku, mund të përfundoni duke u dashuruar vërtet. Dy të rinjt shikuan njëri tjetrin në dritën e zbehtë, duke u dukur të pabindur. Z. White e përfundoi këtë lloj informimi të vonë natën. Në këto misione, ju duhet të fitoni besimin e anëtarëve të bandave bandite dhe t'i nxirrni ata në publik, pasi, siç e përmenda, ata gëzojnë mbrojtje nga forcat e rendit. Në këtë mënyrë, ata do të jenë të prekshëm dhe unë mund të dërgoj ekipin për t'i kapur. Do të jetë një arrestim tepër sekret, ne do t'i detyrojmë ata të rrëfejnë krimet e tyre dhe, mbi të gjitha, të implikojnë dhe të çojnë në arrestimin e princit Montero. Dakord, kolegë të mi të dashur, ju jeni të pushuar nga puna. Në dhomat tuaja, brenda sirtarit të komodinës, do të gjeni një kufje të vogël. Është një pajisje e jashtëzakonshme, pasi të futet në veshin tuaj, do të më lejoj të shoh gjithçka që shihni me sytë tuaj. Natyrisht, ju do të dëgjoni edhe zërin tim, kështu që unë mund të ofroj udhëzime dhe mbështetje gjatë misioneve tuaja. Gjithashtu do të gjeni dokumente të falsifikuara për identitetet tuaja të reja në sirtar. Do të jeni në gjendje të largoheni lirisht nga instituti, të shoqëruar nga infermierja Giorgio, nën pretekstin e pjesëmarrjes në seanca rehabilitimi jashtë vendit, dhe madje të qëndroni gjatë natës larg objektit për aq kohë sa duhet për të përfunduar misionet. Ai do të veprojë gjithashtu si shoferi juaj personal. Sigurisht, të dashurit tuaj duhet të mbeten plotësisht të pavetëdijshëm për këto misione. Dhe kështu, filloi aventura e ekipit special.